për të vazhduar për t'ju informuar përsa i takon dhe rasteve të urgjencës, dje folën për këtë, por Armendi tani na t'jep më shumë detaje. Menaxhimi urgjencave dhe Armendin e kemi zhvendosur tani nga kryeministria, ne kemi dërguar pranë spitalit. Kështu që Armend. Atëherë, përshëndetje edhe njëherë, në sa i përket në kuadër të incidentit që ndodhi para afro 7 ditësh, një javë në spitalin e urgjencave, pranë spitalin qendror të urgjencave pranë QSUT-s, ka nisur edhe shpërndarje të gjitha rasteve të cilat adresohesh më parë nga urgjenca kombëtare drejt këtij spitali, duke u referuar spitalit Shef Qendroqi, spitalit universitar të traumës, por dhe spitaleve tjera rajonale të cilat bëjnë të mundur gjithë menaxhimin e gjithë pacientëve në Shqipëri. Por për diskutuar se si po bëhet menaxhimi dhe si është shpërndarja, do të jemi me drejtoreshën e spitalit universitar Shef Qendroqi, zonjën Silva Bala. Doktoresha, mirëmëngjes. Si po arrihet përballohet gjithë situata sa i përket menaxhimit të urgjencave? Pra, deri në sa raste janë shtuar urgjencat pranë spitalit tuaj, duke qenë se urgjencat pranë QSUT-s deri më tani ende janë jashtë funksionit? Atëherë, nëpërmjet një shtabi të emergjencës, të ngritur në Ministrinë e Shëndetësisë, koordinohet e gjithë puna, për mos me pas asnjë lloj avarie në shërbimin që do t'i bëhet pacientit. Tashmë janë 4 spitale madhore, të cilat funksionojnë 24 në 7, qoftë për urgjencën e sëmundjeve interne, qoftë për problemin kardiak të sindromit akut koronar. Kjo do të thotë që të tre spitalet, Shkodra, Memoriali dhe Spitali Shef Qendroqi, në 24/7 janë mjekët kardiolog hemodinamist në dispozicion për të kryer koronarografit e të sëmurve të cilët janë emergjenca e parë. Të tjerët të sëmur referohen në 4 qendra, duke u ndarë Shqipëria në zonën jugore, qendrore, veriore dhe spitali Shef Qendroqi si një spitali madh rajonal, tashmë ju e dini, i bashkuar dhe me spitalin bashkjak të Kavajës. Në spitalin ton nuk është se ndjehet vështërsia e ardhjes së konsultave, urgjencave nga QSUT-ja, pavarësisht për tipologjin specifike që ka ky spital në pritjen e urgjencës kombëtare pneumologjike, por dhe atë kirurgjikale. Për rastet pak a shumë? Për vetë, nuk më, janë raste që nuk kanë ndryshuar në fluks me urgjencën e QSUT-s. Janë ekipet të ardhura të cilat suportojnë punën dhe japin ndihmën në bazë të specialiteteve të ndryshme dhe nuk ndjehet ai problemi i cili mund të mendohet se ky spital ka ezauruar shtretrit apo ka mbushur të gjithë kapacitetet e tij. Jo, spitali punon në kushte normale, spitali punon me një shërbim të gatshëm 24 orë, me ekipe pneumologjike, kirurgjikale dhe të urgjencës së QSUT-s dhe ne ecim përpara duke i shërbyer popullit. Sa më të vazhdoj kjo situatë dhe ju thatë që shtretrit apo kapacitetet padyshim që nuk mund flitet për një ezaurim të tyre, por sa është bërë parashikimi ndoshta i mundshëm për të funksionuar në këtë mënyrë? Për këtë gjë unë nuk mundet të them, po mendoj se në një takim që ne kemi pasur dje shumë shpejt, QSUT-ja shkon në normalitet. Duhet të theksojmë që QSUT-ja nuk e ka ndërprerë punën e saj në pjesën e shërbimit të pacientëve në klinikën e specialiteteve të ndryshme. Pra, spitali funksionon, atje ekziston një urgjencë e vogël për rastet emergjente, nuk mundet kursesi që një pacienti i cili drejtohet në QSUT-ja mos i jepet ndihma, atje ka ekip roja, atje ka ekip infermieror, shërbejnë laboratorët, shërbejnë gjithë strukturat e tjera ndihmëse për diagnostikimin e pacientve, por për pjesën tjetër, të cilët normalisht është menduar për t'i shërbyer sakt, shpejt dhe me korrektësi, ne jemi në gatishmëri të plotë. Ndërkohë, pak më parë më thatë se urgjenca kombëtare bën të mundur si thuash organizimin. Pra, aktualisht si funksionon? Cilët pacient merr spitali Shef Qendroqi, cilët pacient merr spitali i traumës dhe si bëhet shpërndarja midis Fierit dhe Shkodrës? Ne kemi një mirë koordinim të sallës operatore të 127-s. Pra, 127-a ka një punim perfekt në ndarjen e rasteve. Pra, spitali Shef Qendroqi
pret urgjencën interne të sëmundjeve të brendshme dhe kardiake, pret në ditë të caktuara dhe urgjencën kirurgjikale dhe ndërkohë ka pjesën e shërbimit kombëtar të pneumologjisë. Trauma, e dini për tipologjin që ka traumën, ka një pjesë të smundjeve interne, dhe ajo në ditë të caktuar urgjencën, dhe kështu me radhë të katër polet e mëdha të spitaleve të mëdha në Shqipëri, presin këtë natyrë urgjencash si pas zonave që ne mbulojmë. Në rastet të tila, shihet ose mund tjetë si planimetri ose si plan i ministris edhe fuqizimi i spitaleve tjera rajonale. Pra, ne pam që Covid-i përhapi një lloj urgjence masive. Edhe disa prej spitaleve u kthyen me kapacitet plota dhe si thua shpunuan edhe për te jashtë orareve. Pra mund të shihet që ndoshta Berati, Kavaja që është tashmë me ju që po funksionon me staf edhe dedikuar nga ana juaj, por dhe spitale tjera për të kthyer le të themi një lloj fuqizimi sa i përket pritjes urgjencave por dhe menaxhimit të rasteve tjera. Me sa kuptoj, flisni për pjesën e spitalit emergjent, apo të fuqizimit të spitaleve të periferis me spitalet të qëndrës. E, kjo gjë, do më thënë, është e para e zbatuar tek ne. Spitalin ju në tashmë është i bashkuar me spitalin e Kavajës për disa qëllime. Dhe qëllimi parë është për të fuqizuar shërbimin për këtë popullatë, që është një popullatë rreth 100.000 banorë. Dhe normalisht kjo gjë mendohet të bëhet për të gjithë zonat, nuk e di sa pole do jenë, por i gjithë qëllimi është që populli të shkojë një ndihmë sa më e specializuar. Okay. Dhe pikërisht kjo gjë është bërë edhe me Kavajën. Grupe të mjekëve, të specialiteteve të ndryshme, të spitalit Shefqet Ndroqi i gjenden pranë në konsulta, dhe ndërhyrje, për faktin sepse ne atje kemi në mendje dhe në plan për të fuqizuar shërbimin e kirurgjisë, të ortopedisë, të këmbës diabetike, të rehabilitimit të sëmurëve kronik, pra mendojmë që atë spital ta kthejmë në eficiencë të plotë për të shërbyer atij komuniteti. Nuk e di nëse kemi ndonjë pyetje në studio. Jemi në limitet kohës në fakt Arment, kështu që mendoj kemi marrë informacionet më të rëndësishme. Ajo që ka vlerë dhe vlen theksohet është fakti që situata është nën kontroll, pavarësisht problemeve atje në spitalin universitar. Kështu që falenderojmë doktor Reshën, falenderojmë edhe ty për këtë komunikim të drejtë për drejtë.